Komisioni Europian ka vendosur të padis Greqin në gjykatën Europiane të drejtësis, shkak është bërë dështimi i vendit fqinj për të menaxhuar përmbytjet si pasojë e klimës. Komisioni Europian konsideron se përpjekjet e autoriteteve greke, deri më sot, kanë qenë të pamjaftueshme dhe për këtë arsye po e referon Greqin në gjykatën Europiane të drejtësis së bashkimit Europian, thuhet në njoftimin e saj zyrtar. Shirat e rëmbyeshëm të cilat përmbytën fushën pjellore të Thesalis, shkaktuan dëme të mëdha në sektorin bujqësor grek, si rjedhoi Komisioni Europian ngriti pikpyetje në lidhje me aftësinë e vendit mesdhetar për të përballur me një klim gjithnjë më të çrregullt. Sipas rregullave të BE-s, vendet antare duhet të përditësojnë një herë në 6 vjet planet e tyre të menaxhimit të përmbytjeve, një sër masash që synojnë të ndihmojnë ata të zbuzhin rreziqet e përmbytjeve të banesave, mjedisit dhe fushave për prodhim bujqësor. Greqia u njoftua zyrtarisht nga Komisioni Europian vitin e kaluar se duhet të finalizonte planet e saj të menaxhimit, por vendi deri më tani nuk e ka rishikuar planin e saj të menaxhimit të rrezikut nga përmbytjet. Ministria greke e mjedisit nuk i është përgjigjur interesit të medjave për koment, citon Reuters. Komisioni Europian muajin e kaluar paditi Bullgarin, Kipron, Spanjën, Irlandën, Maltën, Portugalin dhe Slovakin për mos përmbushje të detyrimeve të tyre për kacet e raport.